Profeti Muhammed, mësuesi më i madh i njerëzimit. Besimi i profetit në Kur'an ishte shumë i thellë dhe madhështor. Besimi i profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, në Kur'anin fisnik ishte shumë i thellë dhe madhështor. Profeti Unë i Dashur e ka marrë kuptimin dhe dijen e Kur'anit drejt për së drejti nga burimi i tij ndriçues. Besimi i profetit në Kur'an ishte shumë i thellë dhe madhështor. Kur e këndon të Kur'anin, ja jepte të drejtën këndimit ashtu siç e meriton ai. Kjo drejt buronte nga njoja gjithanshme që kishte ai për Kur'anin. Sigurisht, leximi a këndimi që del nga zemra që e njeh Kur'anin ndikon shumë në zemrat e të tjerëve. Ai është portahyrëse për ta ushtruar në mënyrë të qiltër të vërtet Kur'anin Kerim. Për këtë arsye, politeistët Mekkas gjithmonë i këshillonin për krasit të tyre që të mos ja vinin veshin Kur'anit të profetit Muhammed dhe kur ta dëgjonin, ti mbyllnin veshët. Dhe kushdo që e dëgjon të zërin e profetit Muhammed, pa që dhe bekimet të Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, bëhej besimtar. Kurani ka zbritur për udhëzimin e njerëzve, ka ajo që është më e mira, ashtu si që thot edhe në surën Isra, në ajetin 9. Në të vërtet, ky Kurani udhëzon drita asaj që është më e mira, prandaj, që të kuptohet sa më mirë Kurani i Kerim, duhet që çdo njeri të ketë si shembull profetin Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij.